Luajti 82 minuta dhe nuk është se shkëlqeu si në kohët e tij më të mira, por gjithsesi prania e tij në fushën e lojës tërhoqi vëmendjen e opinionit publik dhe sidomos tifozërisë shkodrane, e cila në momentin e ndërrimit, Eduard Rokiti, moment të cilin vet Bakaj e priti me emocione. Thush mas 3 muajve 80 minuta nuk është pak. E rëndësishme është unë mundova parësi se nuk jam 100% i tim, mundova me ato mundësi, më aq mundësi sa kisha të ndihmoj ekipin. E thashë më parë, jam i gëzuar ne arritëm fitonin këtë ndeshje shumë e vështirë, edhe tash na mbetet vetëm shohim ndeshjen e ardhshme që kemi me Partizanin. Megjithatë, përpos vlerave si futbollist, ajo që pritej me interes nga opinioni sportiv kishte të bënte me përfshirjen e polemikave, që Baka e fal karakteristikave të tij si futbollist, shpeshherë i pasqyron me kundërshtarët në fushën e lojës. Në një farë mënyrë, ish futbollisti dhe ish trajneri i Vllaznisë Edi Martini kishte lëshuar një tip paralajmërimi që Bakaj nuk luan më shumë se 3 deri në 4 ndeshje me Vllaznin nga kartonat e kuq që mund të marrë, dhe verdha parë erdhi që në ballafaqimin e parë me Dursakët. Po t'i veni re kartonat, jashtë janë shumë pak. Shqipëri, lojtarët e tjerë kanë qefë të bëjnë protagonistë dhe vinë afrohen të unë që t'i dalë jemi në gazetë. Kjo nuk është unë thjeshtë, ju e patë vetë ishte se që ndodhe këtu, u mora një falë dhe ika, u shputa. Pasaj duke ikur, ati erdhën 3-4 lojtarë tjerë që u afrohen të unë, që nuk e di se që gabimi bërë. Duke lënë pas ndeshjen e kupës, ku ka besim se Vllaznia me 70% të mundësive është e kualifikuar në gjysmëfinale, Bakaj flet edhe për ndeshjen e fundjavës me Partizanin për kampionat. Partizani është ndeshje shumë e vështirë. Partizani është ekip pretendent në kampionatin shqiptar. Ne do shkojmë atje për të synuar për ta fituar ndeshjen. Asnjë ndeshje ne nuk do shkojmë për të marrë barazi. Ne do hyjmë vetëm për ta fituar ndeshjen. Do japim maksimumin, pastaj t'ia lëmë lojës atë gjëra. Nuk është se kot bësh premtime para ndeshjes. Do shkojmë për ta fituar ndeshjen. Ndërkohë takimi i javës së 20, Partizani Vllaznia ka qenë i planifikuar për të luajtur të dielën orën 17 në stadiumin Selman Stermasi të Tiranës, por ky takim në këtë stadium është vënë në dyshim për shkak të mosmarrveshjeve që kanë lindur tek tifozët. Ka informacione se policia akoma nuk ka dhënë garanci për zhvillimin e ndeshjes në Selman Stermasi ndaj Federatës Shqiptare e Futbollit, po përpiqet që të gjejë zgjidhjen e duhur. Një variant është edhe Elbasan Arena, por gjithsesi akoma nuk është përcaktuar zyrtarisht.